Shells, mama, më shilë dire. Ama jo, s'te. Se edhe në zdi. Unë se kam problem, po më blunder. Unë kur kam qenë në jetimore, mua, kur bënim një gabim ose diqka, nuk i ke ide sa erë më mbyllin në banja. Dime? Po, më mbyllin në banja, më linin aty, pa buk, pa uj. Pas i gjë flia në banjo, flia në për koridore. Për me? Po dhe, edhe, mua nuk bëj përshtypje këtë legjërash. Shkrit. Po, për zotin, mua nuk bëj përshtypje sa me mbyllur. Unë mërzitem se unë doa të shofë shumë gjëra, o kupton? Se unë jam person që jam aktiv, nuk jam person që jam... Ko, të hajde se po futem. Ose nuk jam person që hajde se... Oh! Të nuk je letë për brënda. Ama për jashtë, po. Këtë të në të mira i ki, ama... Po. Dishkët... Po shumë, për mua shumë e vështirë. Unë e di që s'kam e marrë më pjesë në reality show. Tjetër, përveç kësaj, jo. Në me thë format e tila, në botën e televizionit... Nasha diçka tjetër, po, kur s'ashtë... Unë dua t'jem tërë, unë dua t'jem tërë jetën time në botën e televizionit. Si qoftë për diçka, kupton, por që për reality show, që t'jem këshumë mbyllur, unë e kam bërë, e kam provu dhe njërë tjetër. Edhe me qënë këshumë mbyllur, jo, nuk, s'mojnë, Unë jam person i lirë, do t'jem e lirë. Oh, ka u dhe kësha? E ke hum dhe kën, në në E të marte mira Gabimin e kuptoj E qëna gjetin e o bobo E kërëm shëme tjetër kanë E ke hum di kanë Na na Jaskale Jaskale Ta zibë Ja, të të bëjo ditu Jaskale Luani me ato. Më me flokë në shorë po bishë. Luani desfibrilator. Si helmet e partizanëve. E gjermanë. E ke hum dikën. Na na. Se të se janë të ka dashtë. E to më ardhe mirë si sri. Gabimin e kuptan... Ki kukën e vogën. Në gjofës po duen që me lujt mafja, në nuk e lujt mafja. Kam kukën e vogën me njën e madhe. Këto së shënë kërkosh, Adil? O minator. O minator. Vardit, drejkën do t'a bëj unë edhe shkurt, Amir? Në që adonë? A? Që zhdojnë? Falem derit. E të mërë të mjërë ose. O Luar, ma e për që ka të dvohë në mua, po? Që kjo e ma dhe fort. Me pëtri ka mirë. Po, së më rrë, pra. Hel, mila gjëgjume. Por, si mila gjëgjume. Që është? A, ku do në këmbit zi sërë në gjëtë që qëtë? Dhe i qëtë qëka për me knekë. Ja fusim nga 2-3 kokra. E, ardit. Këjtë në gjuhë. Në gjërmëni po që se shlapë të blëpë. Jësë këllë! Kukra gjunet. Kukra të gjunet. Regina të rëkohë kur të bojë gjysore. Dab diri dra. I'm sitting here in the boring room. E këm di këm. Na na. Oh na na, was my name. Oh na na, was my name. Was my name. Was my name. Skibi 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 skibi